Për shëndit të dashur të gazetës online fol drejt, mirë se po të akoj me dhe sonte. Sonte me mu e me Albinin e kem një djallësh shumë punëtor, është pak i rinë në moshk, rahas veprave që a i bëndë dhe shkrun. është Andren Kabashi, student i stomatologjis dhe autor i dy librave nëse nuk ka bohem, Albin si zakonisht në direkt. Një gjëmë topin, në këshu që Andrin e prezenton vetin, Andret Mirsejrë dhe. Mirsejrë dhe, të fanë Uh, um, unë jam Andrini Andrë Kabashi, uh, jam njësën i vjeqarë, student i stomatologjisë, po që tash për shkak që një libra, po që të në që i shkruj, së ndë jemi që të, së s'kina orë me full për shkenë stomatologjisë, kemi orë me full pak për, për letërsi, për artë edhe për, për shkrimi e kërësështë. Pa që uh, besoj që Albini nuk ka diqka... Uh, kondër me folë pak Për pjesën e shkirë. Qështë dane? Qështë E, nuk mundesh me na ushmon nga ndrenë sepse është një, kombinim interesant i këtë një shkencave që s'kanë të bëjë shumë me, me, me filologi në pak të në këtë në e nëmsu Sida është bajegi më e gjithar Po që në i lidha e pjesat të djetë janë humanë Njën e këmë në shpetu Njën e këmë në shpetu trupin tjetëra shpirtin mjekësia është po çfarë që thua që është kryesisht për për gjendjen trupore dhe fizike të, të njerëzit. ë letërsia është më shumë te te ajo e brendshme se çka ndjen njëri edhe çysh çysh i percepton çysh i percepton shkrimet ose çysh është një në thonia Kafka's që në libër dhe ose unë ja shtoj këtë pjesë në libër i mirë faktikisht është si një lloj sapate që e çon detin e ngrimit që është më nëna E këto Mjekësi s'monet me më bëu faktikisht këtë sen, mjekësi as me më në aspektin shëndetësor tonë. Po me hiç as fell në veten tonë, ato ndjenja tona, nuk mund me më mbrinj që është mbrinë në shkrem gemma, po. tjeta, që Andrin, so po sha, Herë, të of pozi tregem apo çka do tjetër që ka të bëjë me letërsi. Andrej sa po shë, je lodh për studimit të mjekësisë, saqë ndoshta edhe i keq edhe vetëm. Ja, <laughs> edhe lodhja e ditës, mësimet, um, ligjëratat ku di, kështu që nuk do na me të nguc shumë veç pak. Është pa problem. E, është interesante me kon studentin i gjojë krijt tjetër edhe me kriju kaq bukur për atë nuk dash të më shmon këto. Për ndryshe, Andrini është edhe autori disa librave, kisha dasht me, me na fol paka shumë për pjesën tonës si, si autor, K uh, kur ke kri, me kriju për herën e parë, rrugtimin ton deri deri sot ku ke botu kush ka qenë ndihmues ose shtysë mm. të vështirësitë tua pa ka shumë rrugtimin ton Andrin. Un momentalisht uh, jam jë jam në sene vjeçor. Edhe uh, për herë të parë kur kam filluar të shkruaj, i kam pas dikon godi 15 vjet. Do mm -hmm. të them para 6 vjet e diçka çështë. 6 7, se na është ai kompost pa i bu po 15, po di sakt fiks. Ëh, uh, Amo uh, a cendrojnë që, ato shkrime, së zakonisht keti i, i hupin shkrimet e para të linjën, ammo Unë kam studuar vonërat më shëft. Linjën, <laughs> <laughs> ammo nuk është që un po lësej nga shumë se normal që me kalimin e kohës. Absolutisht. Këkorsë të shkrimet e vjetra të vona. Lexon njerëz gjithmonë më tepër edhe e kupton shumë më mirë letërsia dhe shkruan më ndryshe. Po, normal. Ammo njeci albini përveç do do që shkojnë të botuame, do të tjera që nuk kanë. Ja, kjo nuk ka se ki botu. <laughs> <laughs> jo, do të tjera që nuk kanë të botuame, i kam çfarë më në folder. Edhe vishilos ashtu. Ai ja ke shkruar ti mos e qen. <laughs> jo, ja. Kom, kom. Jo, i kam shef mirë. <laughs> A mo të shkrim edhe para mu mu për dallim prej prej tjerëve, edhe nuk e di ta pse atë çysh vetë. ë uh, Shumë ja fillojnë me poezi, unë e kam të i për të shtinë me shkru poezi, edhe të i për rol, në ashtë e kam shku një 5-6 poezi në këtë jetë ndemë, zi së mëj me më shkru poezi. Po e më shkru në në sante, po të e <gjartë> <gjartë> kam e triumbu proza, <gjartë> jo, i së për mm. kom pëlqenë. Gjosh, jo, diska të jetën tash, përveç për rolës mm. dhe poezis, unë e kam fillu me dromë. Dishka... Kjo e bon e matëve që të ndrinë dhe për moshën. Amo edhe mu, nëse në atë kun ashtë se kom ditë të amon, të amon mirë, amo që tash, mu i më thonë di kak ose nëse e kisha pa po Andrinin e vogël, i kisha thon ka ja kem me vëlla me dron një herë. Edhe që është për zhanrë më pak të lavdruar në të cilin. Më pak të lavdruar, edhe është gojja e vështirë për për mua lavdë. Amo mund ka pëlqy ti për shumë ë teatri, edhe i pata thon vetes atë si 14-15 vjeçor. Më pat pëlqyen i shfaqje ti shumë. Edhe më thon vetës, pse se shkruaj edhe një edhe më me u shfosën Edhe më pëlqeu edhe na i kujt, po edhe vetes, më pëlqeu që ka shumë çështë të që ka shose. Edhe normal ja humnis me lexu shumë më shumë edhe më interesu për për dramën që shkruhet te kom platforma e, e dramës, tani edhe teatrin, e kam njoft kujt më sot mos skena e teatrit kombëtar, më ka rrot tepër shpesh me shku edhe me njoft komplet edhe trupin e aktorëve, po edhe skenën që funksionojnë aktorët e e komplet. Domethën, nuk është sikum shkruvesh që vetë si tekst, që më thonë që kjo ndaj ditë shfaqën të shfaqën teatër, po e kom pasë këgjë një farë një, një, që më thonë, një, një shprejë, se e kom njof mirë edhe punën që shkën teatër, edhe e, kjo po besim ka ndimu këgjë shumë që me ditë edhe që ato personajë ose me qujtë ashtë aktorët nëse një skenarët. Kjo pas të leto punën që, në regjisorë, veç ka me batë. <laughs> Pak shumë po. E, tani, kur kom kalun në gjimnazë, në vitin e dy gjimnazët e patëm organizu një, një grup amator teatrit, teatri amatori i gimnazit Sami Frashëri në Prishtinë. Edhe uh, për herë të parë kemi bënë shfaqje vetëm me tre personazhe. Uh, ka qenë uh, këto manifestime që i bënë në shkolla për ndër 17 shkurtit, 28 nëntorit ose nai nai fest uh, të veçantë. Uh, për neve pika parë ka qenë kena vëllu 17 shkurtit. Edhe e, e, e kom shkruar një dram tepër e shkurt, është një stil ë uh, Te nuk nuk është e praktikuar shumë, po në Amerik praktikohet dramat 10 minutëshe. Edhe mm -hmm. kryesisht edhe në Amerik i kanë këtu në për gjimnoze, e kanë e, grupin dramatik, po në Evropë nuk e kanë vërejtë që që praktikohen hiç më hiç edhe te E çata kam kemi bërë çat çat stil në nj, një lloj shfaqje në prototip me kështu. Dhe dhe në 15 minuta, edhe ka qenë uh, tema, të më thënë që e shfaqja e partë, ka qenë që në nënë në dëshmorit, kësë rajtojt prej uh, institucioneve uh, vendit dhe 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 qëka e til, amë mire kanë interpretu uh, sa të gjithë kemi qenë uh, kolegë të gjimnazit, të paraleleve të ndryshme, edhe nuk është merit e jemja, unë e këmë shkru vështë edhe i këmë të regu të i bëne qëta, të i bëne qëta. Të... <laughs> <laughs> jo. <laughs> A nuk i në me pasë rërinë kërësora? Jo. Edhe që të mangë uh, po e kanë interpretu qash edhe na e kemi që si arritjet më dhe i kena po profesor tonë, që i kanë pas parafërsisht 40-50 vjetë, kërë i kena po të kojtë, dhe më thënë na e kena që gjithu këgjë një arritjet më se kemi arritë që dhe persona këgjë të rritën mosh, më të andin për i neve, i kena bu me kojtë dhe... Që e kena ta që shkojnë? për e mirë. <laughs> e, prej kësoj dhe më thënë u bu një, një farbuje e më në shkullë, edhe ti për e kanë mirë prit mirë edhe edhe në zonë sa të edhe për vestuarat krejt pjesa e dy ne, kemi bu sa so kemi qenë gjimnazi kemi bu 4 shosje edhe shosja e, e dy ka qenë e, një një bashkëpunim mes dë gjimnazë Prishtinës edhe Tiranës kam pas marrë mësafer një 5-6 veta prej gjimnazëve Tiranës me orë të na këtut një 5-6 pejneve me shku atje e në kënë kur kanë orë nja 5-6 për e tirane këto, si loj uh, mikë ose që shme e qujtë këto, uh, për Musafer, e kemi organizu një, një loj manifestimi, edhe në nërpikat e manifestimi, ka qenë edhe një shfaqje, e ideja e shfaqjes, uh, kemi menu shumë që ka mundu me bo, edhe e lidhëm që ata në Shqipnis, në e në atë Kosovës, e menu në një shkat tradicional, edhe në aranë me kanuni, edhe një pjesë mm -hmm. kanunit me gjakmarin e këto shfaqja edhe kjo ka qenë dhe më dhe një nivel halo ma i se, se shfaqja ka kalume, edhe është një prit ekstremisht shumë mirë, edhe gjithmonë ka njerë i, i këthih na në, në telefon fotove edhe videove, që, që me i po dhe me i kujtu ka njerë që ato, ato programe që i kemi bo, se shumë mirë kanë shku edhe me, me këndë bizedu nga shku dhe smes me, kur të akumi nga jerë, nuk, nuk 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 e lejoim ona shpaj përmend çto se edhe vet jena knosh po edhe kanë kalu mirë dhe janë prezantuar mirë. Edhe dy shfaqje të tjera kanë qenë e parafundit për festën 28 nëntorit, e patëm paraqit në në mikro prototip kështu të shpallës pavarësisht shqipnis. Po edhe e funda ka qenë një në në shfaq mini shfaqje me çujt për rastet në Blloc gjatë luftës fundit. Edhe kjo ka qenë e funda që që kemi performuar edhe secilla si gjithmonë më tepër ka pas uh, shikushmëri shumë atë më dhe prej, prej nëzonsave, se nuk e di pëse profesorat e bëjshë një farë regullin, nuk mënën me më ardhë krejt nëzonsat e shkollës, dhe në marrë vish një numër, po shumë mirë që nëzonsat si kam përfil këtë regull, edhe është mu shola qatë shumë, sa që s'kishin asë ven asë ku mu shka, e, ka njerë që thash kër i këthejnë a me, me i këshyrë, është një vendinje këgjë interesantë, me po që shumë shumë komplet uh, ajo salla që kemi pas çat manifestimin edhe me me kujtu sa so, sa so shumë jena knos, jena knos edhe në proces të provave, po edhe në në, në pjesën uh, finale në premier që që kemi bën. Sa so, po vrej Andrin kë dit me i prek ato temat, pikat ku ku dhezin, po ndoshta edhe puna juaj e ka bë vetën, se janë tema trona që me një punë amatoreske normal që ishte so. shumë diçka e, e përçesht. E si do mos një farë formë, Andrinë në ku ka bo një farë orakullë, një parashiku, si ku nona dëshmorit, kështë trajtojt në një institucion ku e patëm para disa kohë, ku nona një dëshmorit, <laughs> kështë trajtojt në një spital. Po, a mo... Një farë formë, i ki para po që ka me ardhë kjo, apëse nështë në të përkohën të anë, kanë thonë, ka me kone pa pe, mundur kjo, por që ki po, pe... ditë me prej një vendin ku. Po ka një arë ku kërë e mendën që Kjo veç është me, editme, është ošt, është i pas e kur e sa sa të Kur ndodhen do sa shumë padrejtësi në për docente tjera, pritet edhe edhe diçka tjetër. Kështu që e kemi marrë që ide. E te ai pika që tha Jona, ë eh, nuk ka qenë gjithë komplet meritave që jam ja se pa one... dyshim se ekipa është ajo që e finalizon punën çështën. Edhe shpesh u ngacmoj shumë me vetë, uh, bësh më është më rëndësishëm roli i dramaturgut ose i, i skenaristit e i regjisorit apo i aktorit. Edhe debatojmë, debatojmë jo se unë kam kë drejt, ti ke kë drejt, jo unë e kështu ti ashtu. Edhe gjithmonë në fund debatit më rishëm po që që thëshëm as ti smunesh pa mua, as unë smunesh pa ty, apo është një hobi që Pra, dhe më thonë, komplet shfoqja, nuk mund është me cilësu që vetë që person e ka meritën e komplet shfoqja, po komplet ekipi, bile-bile edhe edhe ata të jeshin nga ndimu në procesin e dritave, në procesin e kostumeve, në procesin e, e, skenës, komplet kanë rolin... Ashtë pjesë e detajt ashtë mundësit. Ma më më basë, mu e kështë më në dramë, i shë vetë i vetë kështë aktëru, kështë i shë në vëj për këtë debatë. Në është e jo ka hupë kohë në debatë, kështë e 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 kështë Po, sepse po, ah, do i mirë dhe sa do të performojë mirë kur teksti është i dopt, prap mm. prap -hmm. smund. Shpesh, për, oh, shpesh oh, po, shpesh jo vetëm dramaturgji, po i shohim edhe filma, thën filmi i filan regjisorit, thjesht skenaristi li et anash. Oh, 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 po. Gjithmonë i bëhet po, skenaristit. Vor faktikisht kush është më i njohur? Po, Ka pas raste mm -hmm. për shemb këtu në teatr kombëtar që uh, s'po punojmë tash më apo jo të filan autorit, edhe nuk përmendet as regjisor as kujt, po hajde për shkak të teatrit është shfaqja e filan autorit. Po kur është një regjisor që jeni ju on, ëh, edhe teksti më kon shumë i mirë, prapë se prap thuhet hajde se kë ka regjia e filanit. Do po të thë Vore, po besoj, po besoj në libër. Ose vartuar shembull na kur shkojmë te Bretkosa që është na, po shkojmë shkoku aktorëve që jeni ju. Okej. Okay. <laughs> shembull <laughs> regjisor, skenarist, skenarist është Bosnjak, nuk e dim kush është skenarist, na shkojmë shkoku aktorëve. Po. Vore, a din çka çka tërhiq më shumë personën se publikun me që kështu, edhe për kënë ma shumë shkanë. Andrin, përveç dramës, përveç pjesës të përvec, e, dramas, përvec, së teatrit, e, ke botu edhe librin tjetër, edhe fakt me gëtë liber, kisha dasht me e cek, i fitu e si fondit për mështetjen letrare të të rinjive në që kë lë, e spjegon të... Që kë lë lë. E, që po. lë, lë, të e spjegon këta, se më në ku isho dhullë okay. a bashkë, direkt <laughs> lë, lë, lë e lezoj çat ka bo me kalu prej këtij vërz zhondri nëse më i më thon te ky tjetri. Po. Ë pse qyteti pa lom? Ktu te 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 diber, kjo e gjithçka rreth. Ka rres, të shkrimë të tjera këtu në veç po më nai zhona tjetër në dramaturgji. Mhm. Mm te te botimi i fundit janë uh, proz, tregime, një pjesë me tregime të, të shkurtë, një pjesë me tregime më gjata. Domethënë libri është ndonë dy pjesë. Po nuk Së mujë me thonë që ka, ka njës diqka me njëherë, së me thonë e këmë lanë dramë, më dashë po fillën me tërgime, po gradualisht, mm -hmm. këmë dashë me, me tërguni indothin një njërëja, edhe s'ka qenë e ati nivelli që me u bo për dramë, po e zi së rokë, që mundësia vetëme është... Ka në... Të. <laughs> me i si gjëtë. mundësia vetëme është proza. Dhe me galimin e kohë, sa një shkryjnë i tërgime, kalot e tjetër, vjen i tjetër edhe vazhdimisht uh, të ato që e kom shkru, në fund jënë për mbledhë me, me këliber. Uh, Tiron ka qenë si vjetë një, një, konkurs për i Ministrisë Kulturës edhe Qendrës Kulturës Libret dhe Ledzimet. Aha, në... kjo, l -l -l ja. Po, <laughs> Libret dhe Ledzimet <laughs> në, në Tiron, që na faktikisht këtu Prishtinë, po edhe në Kosovë, nuk kena në i qendrë fiksë si, kjo që është në Tiron edhe kjo qender në bashkëpunim e Ministrinë e Kulturës e organizojnë e, një prej konkurseve, se ata i organizojnë nga gjithë do konkurse, po një prej tyne është që për trinët që kanë dërshkryme, qoftë poezi, prozë ose dramë, me konkuru në këtë konkurs, edhe ku shpallët fitusë në bazë një shpizë bëtuse mm -hmm. që konkuram bashkë me të, e, i i mundsohet i financohet faktikisht botime për Ministrinë e Kulturës së Qendrës, edhe këtë vit janë shpall tre fitues, dy nëse zgaboj janë në poezi, unë kam qenë në, në prozë edhe janë pjesë pjese tash me, me kalibri jam pjese e shpjit botu se onufre të tiranës ka qenë një gjotë të përën se e, krej konkurindat e tjerë kanë qenë prej Shqipnis dhe i vetëm unë kam qenë prej Kosovës, edhe bira ditë kërë janë shpalë qmimet, vetë Ministrë e Kulturës është shprej që është një, një gjatë të vëremi që po kemi kështu uh, lidhëshmërime me zvete, në për konkurse në për në për gjona të tjera i shohë të no i shohë të no që se dim çfarë barriere kanë autorët e Kosovës edhe shtëpit votuesve të Kosovës në Shqipëri çfarë barriere edhe për institucionin apo edhe për vetë popullin po më thonë se këtë fal fune. Po, më vjen mirë që u vlerësoni një, një kosovar uh, andaj se zakonisht na dinë më shumë i vlerësonë për krejt konkurset dhe në për krejt fushat, jo vesh ka letërsia mm. pjesën e Shqipërisë. Po tash në krahasim me neve në është e kimi në një ndjem pak më të madhe ndaj ty në së sa dhanë neve, po së di, së di çamë thon, nuk e njeh çaj mirë historinë ose rrjedhshmërinë e situata o historike që, që mundën me ndiku këtu. Po, kur jemi të historija tash, uh, mu më ka po për shumë uh, historija e Prishtinës, se vetë jam linda dhe më rritë në Prishtinë, edhe në Prishtina, në dozonat Prishtinës, janë shumë në për, në për stilet të ndrysh me njona me tjetërën. Edhe nëse jënë ofër prapë se prapë dalojnë stilet, e kemi këtë pjesën e vjetër mm qytetit, që është stil tamam i vjetër, uh, kështu tradicional, edhe më një herë ndërlidhet pjesa me disa ndërtesa uh, të, kohes, kohes, të kohës nëse nuk gaboj të kohës të randoris austro-ungareze, edhe më herë kur dolim sheshin kryesor, për Skënderbeut e tutje i kemi ndërtesat e stilit komunist edhe modern. Dhe më thënë, është një farë një farë uh, vije historike edhe te e shkurt në, në qytetë, që ka lënë prej ndërtesa ndërtesa dhe shumë kohë ndryshme historike. Kjo është atë ka bëhe dhe me shkrujt? Uh, tash, këtu e në dy të, të libre. Uh, kërësisht personajët dhe uh, historisë që parashitën liber janë personajët që uh, mendojnë se kanë hu parësujen e egzistencës edhe jetesës të dhe të tëjnë edhe gjithmonë jetë aty në uh, shkën gjithmonë poshtë edhe nuk kanë një arsye pse me jetu, edhe gjithmonë ndihen në në angth, në depresion, në panik, edhe në në probleme të ndryshme psiqike. Po e kam shpreh në te te libri, e kam shpreh se shpesh herë na mendojmë që ë uh, diçka për për sanam që na rrethojnë është arsyeja jon pse na jetojmë, po faktikisht çaj sanç na e mendojmë e koni afat caktum jetësor. Edhe nuk mundu më shpresu që që kjo sene që e koha fatin e caktum jetësor, mundet më konë arsvija e ose e qëlimi jetës tëmë, kur vetë që kjo sene e konë një fund. Kështu që prapë prapë këtu personajë jetojnë, edhe këtu personajë silën në për, në për qytetë edhe në për, në për objektet e ndryshme që i kam përmenë shpesh në tësa objekte historike të qytetit që nuk janë shumë shumë të njora për për uh, qytetarët e Prishtinës, po edhe për qytetarë të tjerë. E titulli e, i librit është Qyteti pa lum, se Prishtina e, i ka pas dy lumen, lumën Vellusha dhe lumën Prishtina, veçu lumën Prishtina se me tregu drejt unë jam rrit e, me emrin e këtij lumi Prishtevka, po Prishtevka është emër slav. Kështu që mm -hmm. me përkthyt ama në shqip i bën lumi Prishtina. Edhe këta dy lumen në fund viteve 70-ta, në fillim viteve 80-ta janë mbyll, janë mbuluse mbyll, ujrat e zeza kanë kalu në për, në për ata lumenj, edhe lumenj kanë kalu në mes, për mes qytetit, edhe mundi me marrë me men që ujrat e zeza, ata nuk kanë metë ma lumenj, kanë, kanë qenë lum, uh, ujrat e zeza, që kalu për qytetet, dhe detyrimisht është desht me, me imbyll. Dhe sot për sot, e cin qytetar përmi asfaltin që nërë nër të është, është lume edhe nuk e dinë për që mund që përfungi aty është një lume, edhe këtu e kam paraqi që në, në histori më që qytetet e para janë, janë ose vendbanimet e para janë kriju ku ka pas uj kërës, është naj liqen ose, ose lëm. E, këta dy lume në të Prishtines, unë i kam që si është, kanë qenë iluzionet jetike të qytetit, që qytetar kanë menu që pa, pa një lume nuk mundet me uquit qytet, po me gjitha të qyteti ka humbë dy lumente vet edhe prapse prapë jeton. Edhe gjatë kohës kur kur i menesha këtu këtu sene u bocë që lidha mes personazheve që kanë humbë diçka po prapse prap, prap kanë jetu, kanë humbë diçka që ata kanë menduar se është jetike për ta, edhe pse nuk ka qenë. E edhe qyteti ka humbë diçka që ka menduar se është jetike, e që në fakt nuk ka qenë po prapse prap sot prap jeton. E njëjtë është një një lidhje mes këtyre personazheve dhe qytetit Prishtinës që kanë humbë diçka, mirë po sot prap jetojnë edhe zhvillojnë jetën e tyre. Alben, edhe ti ke një të librat e tu e ke këtë të palumin. Po. Oh, Shëra ju ata që e lexojnë në tekstin si e kimi si gjithmonë tham kryqëzitë të shpalumi. Hmm. <laughs> Ose ai dashamir ai vend fiksional që mund të me qenë dashojdo qyteti i Kosovës, të Perëshia dhe Prishtinën, po kam pa lumen gjithmonë, po që është pak më e rrallë. <laughs> po e... I përdorun por çfarë e përdorin shpesh. Po si kisha preferu Andrit me vazhdon prozë, është jashtëzakonshëm edhe ka ka dron më sa so, kom arrit me lezu, tregimet libër nuk kom arrit me lezu, po i kom lezu tek ex libri stoki boto, oh. ku i ke boto në revistë është jashtëzakonshëm, kështu që i dyat paralelisht, po prozën pak do hapa më më shumë, mos e ngjoj këto se këto shkruaj poezi. Poezi, poezi. Ja poezi. Ska më bërë diçka s'di. Halo, s'ka. Do të antar më si dihet, si dihet. Sa të bësh ashi kështu një poezi. Nashta. Albini mirë për mend se harrova me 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 që ë uh, gjatë kohës sa kom sa i kom shkruar tregimet ë uh, në fillim ja kom dërguar Shë është në kusht me marrë një një opinion, a, a kom shkru në ajësën të hojrit, a jëmë dikon a jëqë. dikur me, me e një shkrimtarit, a më bëmja për me në po. Lirëdën Mula, jë është uh. shkrimtari i, i Shqipënis, uh, më kanë zitë me dërgun një tregim në gazetën Ex Libris, është gazetën ja e më në Tiran, javore, po. javore në Tiran, është gazetë komplet dhe për letërsi, edhe uh, është botu qaj të regjim është botu në, në, gazet edhe prej qadi botimit unë e shpesh sa, sa kom shkru në një prej të regjime e kom dërgu për gazet që ka e kom ma, ma, të mirë për dalim prej të regjime të tjera edhe uh, jëmë bot anë një grumbë dhe i të regjime që të ashtë disa të disat publikume, disat pa publikume edhe Por derisa gazeta Ex Libris është pjesë e shtëpisë botuese e Onufre, e kemi pa po më të arsyeshme që në atë konkursin e e qendrës së kontorë librit të ta leximit me konkurru me shtëpinë botuese e Onufre, masi veç kemi qenë të njohur edhe me botuesin edhe me me lidhshmërinë që kemi pas nëpërmes gazetës, edhe tani fituam edhe jemi deri te rezultati tash i i librit, ku edhe në kopertinë ë Kam qen unë që e kam e kam jote me Prishtinën. E kam zgjidh, mm -hmm. edhe faktikisht e kam bërë krejt rastësisht këtë foto. edhe -hmm. S'kam pritur dal po besoj që është foto e mirë. Uh, ë është, është sa hat uh, po. Uh, është rroka dhe hona rastësisht. Është sa hat e Prishtinës që është një prej simboleve të të qytetit. Uh, përveç kësaj, Andren, që, që është shprit libri këtu në, në Prishtinë? Në Prishtinë uh, libri është botu në Qeshor, për panajt libri të uh, këto, oh. që ka qenë në Qeshor, edhe është pritë mirë se komplet ato disa kopje që i kanë pas faktikisht në panajer, uh, i anë shqit, edhe shpja botu se i ka dërgu, që ato dite panajrit i ka dërgu kopjet, ma se veç kanë qenë Prishtinë, kanë pas shumë atlet transportin e libra në për në, në Prishtinë këto, janë dërgu në tri prej librarive kryesore të, të Prishtinës, tek kë duagjini buzuku edhe tek kë librarija edhe dhe kur kam shku mas një kohë, se dikosh për i shesnjës, më ka kërku ku më në me gjithë, edhe kemi shku bashkë, në për shumisën për ty në që ka ra me shku, uh, ka qenë në fund vishë edhe një kopje, dhe, ose mm -hmm. s'ka pasë heqë, është dërshme shku një, të, të librarija tjetër me marë, Uh, kjo po besoj se është një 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 shenjë gjë e mirë që uh, ka pasur interesum për librin edhe kam pasur interesum uh, që më mësu për shembull përveç aspekti letror mm -hmm. të historive të personazheve më mësu edhe për për historinë e e qytetit sepse në libr përmendin uh, disa lokacione të vjetra të qytetit që uh, ose janë shkatrur gjatë kohës ose janë ndërtuar në në periudhën e viteve komunizmit për shembull, siç është për shembull Hotel Bozhuri ose Hotel Unioni që është ndërtuar në vitin 27 e sot për sot nuk dihen për shkak të Hotel Unioni që është afër teatrit, është të, atrit, sot është i shndruar me një me një dyqan rrobash, Hotel Bozhuri është i shndruar me një hotel tjetër edhe nuk e kanë idenë sidomos gjenerata jam, sepse gjenerata më të vjetra e dinë se kanë qenë vetë aty, po gjeneratat e reja nuk e din që ka qenë një hotel para prak para e, Swiss Diamond dhe që është sot, ose disa vende tjera në për qytet që thjesht sot për sot nuk figurojnë edhe njerëzit nuk kanë dishka informat ose nuk kanë ajt tabel se kanë në qytet me, me... me... Po, edhe se kanë kureshtjen, po ndështë adhe kjoj liber mune me, me ndiku që mi asë gjuhë kureshtjen uh, ledzuzve për me mësu shumë për qytetin që jetojnë nëse jetojnë këtë më Prishtin ose edhe për të tjerë me tosia, me ditë më më shumë. Në fakt Prishtina e vjetër është prej është është ojka e Prishtinës. Po. Uh, unë shoh që ti poston zakonisht shumë foto për asaj pjesës. <laughs> a njëjtë jam jam dhone në, atë për mbushje shpirtnore e gjej vetëm ka jo pjesa ka top honi ata as pjesa e, e, vjetër e në dim që ka pasë edhe qash i të mbyllun, oh. po që tarës e gziston fatkecështë, e shumë gjona tjera që uh, janë zhduk me kohën Po këto që kanë betë, kanë betë të bukra. Po. Ja shtojnë, halo e mojnë gjallë atë e pështinës të vjetë. vjetër. po. Edhe mirë që po i restaurojnë edhe po, po kujvetën para prakesh për to. Së dhe edhe ajo pjesa tash kalova para dhe dite po që ishe restauru është të, të, në mes gjamisë të mes me dhe gjami sërshis, është në rrugë poshtë, po, që është tash një me, një me, një, me kaldërm, është komplet me shpit vjetra dhe me argjendari. Ajo ka qenë pi është faktikisht më vjetra, por ka qenë uh, goxha e dëmtuar dhe kur kalova para do ditë pas po që kishin restauru mirë, edhe më ardhmë ishte po kujdesen të paktën për çet pjesën e vjetër të qytetit. A ke histori ato flasën vet? Po. Uh, Andrena kishte dosh me na lexu diçka, po s'ke çef. Si jam, për me lezumre. Asi, asi <laughs> e kena volen. Në? Bon. Ja vësh është anë di besoj në panë në përorim që na shim bashk po. Bon. besoj që undisha, ju mni shumë mirë për fjalëve që i thoshin për ti Mu kujtoj që mu kujtoj që mu kujtoj që po thon mi vogël, hiç në shkollë mes me kurën bon. ata ku te Florimi, edhe ku është Andrini sa të por se besoj që rrugtimi i do të shën vetëm hapat e portu. E besoj që kemi shem një për prezatorëve më të mirë sa so, ku ma rrit me me lëzu prej te vetëm vazhda. Faleminderit. Sa është di, a kena me alon teatrit emrin ton anaj librarinë. Mj, ne shmimi ne shmimi të Kletërsis. prozës. Si di. <laughs> nuk e di të ashta dalë <laughs> dhon poezi. Ja poezi. Zgjuza poezi. Si di. Anja Andrej Natere, nëse ti nuk dhika, uh, në lezon diçka, na e kemë në me kalu të pjesa e hollës. Katër këshilla vetës Mos u bëj poet nëse s'mund të lindesh, me se cilin varkë të lindesh me se cilin fjallë. Grehum për vetën në do të rokesh frerët e ereve. Të shkelish fërngajt e mëriz dhe shtërngatat e gjakut tëndë. Nëse dashurohesh, dashurojmë flakën valjë, jo në sytë kaltër se bëhesh detisht me ndërpendimi. Mos u bëj poet, nëse s'mund të vdesësh për secilin varg, të vdesësh për secilin fjalë. Faleminderit Valës që është dorë dhe më na me interpretimin e saj. Albin besoj që ti një koment tek i rreth, më vjen se vola lezoj. Koment, na është shkurt jo shumë me zgjat. Zhjotë... Na me këtë ledzimin e kësaj poezije të zemë shkrit, vetëm saj për në bëllëm atë plejadën shkrimtarët vitev të shta dhejta të, të dhejta në zbashku përfshien Ali Podrimja, Din Mehmet, Rahman Dejde, ta shur lezu poezija të zemë shkrit, vetëm u për në bëllë aji aje plejadën malë autorëve të cilët i kanë dhonë dritë letërsisë të Kosovës. Poezija që u lezu ma heret është këshilë e poetit ndaj vetvetes, por është shihet për çdo poet dhe për çdo çdo autor që do të më krijo. Ëh, uh, këshillat e autorit. Po autor, na fal, <laughs> e tërhej si fjalën, regjia e si fjalën. <laughs> Samir poet. Është këshilla që japet që ne më me vdekje për gjithë se cilën varg dhe për gjithë se cilën shkruaj që e shkruajmë. Do shta nuk është vetëm këshila për poet, por për gjithë ata që ku të shkruajnë dhe mëdhet shkruajnë ato që kanë mendojnë. Autorët për vetë ato që ndjen, për dyshim. Këshilla tjetër është që thotë mos mos u dashura diçka të vogël, por kërkoj ato më të ndalta. Edhe si çdo autor për mesazh që ti është nuk kërkon një dashuri që me, me bo, më dashurun diçka, po kërkon që me arrit më të ndalën personin se të vepër. Kjo është këshilla vetvetes pikë së pari, cili i cili vet thuaj se e ka arrit për së smërin estetike në poezin Shqipe, po jabë gjdo poeti tri, gjdo autori tri, për me vazhdo një rrungë të mirë që e kanë dje e ka fillu kjo periodë, e që shpresojmë që do të kjetë autor të ri, po e të ri që e kanë okay. me vazhdo rrugën rrungën e të të. Andren, a ki di që shtu? Se ki që orën, pa le dhudi që e shtu nejte. <laughs> jo, kisha le dhudi që ka, është në... Kjesën e fundit. Lodhëm <laughs> <laughs> jo, në... gjatë, ashtu, po diqka është faktikisht për mbledhja e ati mesajë që, që e përqën libre, dhe ndoshta do të ishte edhe, edhe form uh, mesajë të fundit, se edhe jemi në fund të misionit, uh, disa nga ata që shkruajnë, shkruajnë me edhinë se si duhet jetuar. Në fakt, po që zë me se këtu do të gjenit njëtë në gjë, mos le nga këtu shkrimet. Unë shkruajnë bërë atë se si nuk duhet jetuar. Në fund të fundit është e qartë se letërsia e ankthit të misterit dhe vrasjeve tregon se në, në të vërtetë nuk ekziston kurrë një arsye mbi vrasjen e një njeriu, edhe nëse vrasësi pretendon se ka një arsye, ai prapse prap nuk ka. Dhe se ato për të cilat ne mendojmë se na mbajnë gjallë Jan vet ato që kanë një afat të caktuar jetë. Një tokë gmeçsh është një gjë e bukur, edhe karvana me deve barrse të kesh është e mrekullueshme. Por ne marrosim edhe jetën tonë ai ulim në nivele të cekta të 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 së vdekshmës, duke e futur veten në humnerën e pafundshme të dëshpërimit. Kjo domethënë është një pika të shkurta, ajo që kam dorë me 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 paraqit në këtë libër, edhe ajo që ë uh, shkurtimisht ndoshta nuk e dia kam nga shumë me me arrit komplet librin me ngërthy në këtë pjesë të shkurtë tekst është pa pak e pamundur në këtë libër me ngërtim, po, jeni po. pasur shumë e, e bukur dhe e qartë. Është mirë tash masina dy kesh... po shkruajnë ne si ti pak më shumë shumë poezi më shkruaj një këshillë Andrinit <gjit> <gjit> e më thon vazhdo shkruaj pros. Faleminderit. se kjo tash unë po tashoj se kjo tash shkruan shkruaj poezi. Kështu që sha... jeta është shumë e gjatë. Si dihet. Po shtesh i fundit djesh më smiri, kjo nuk e diet. Ndoshta këto libra kanë më me me cerë krasi me ato të poezi që ka më shkruar. Nashta ti fillon me shkruar proz, yeah. pra. po. Po prapse prapë. Jeta është e gjatë. Jeta është e gjatë. Jeta relative, prapse prapse prapë preferoj me unjosi poetë ju. Jo. Mund jeta vet vet ta jeta është e gjatë. Mos mund të ndryshoj me fjalët tua. <laughs> ne me bëu dy me emisionin e zgatës. Ne, se sa nuk kam ushtyrën prej fillimit e e fitova e planova në fakt humbjen, do të thon fitova ti Albin Gotthel. Ëh, Shkak që s'ka libër me poezi që me po, tash nuk shkru, tash, nuk shkru. Tash e kësoj tu, tu t'i veç për zda të orë dhe të fëtoj I asë një herë. I kem krejnë. Misioni i pru <gibit> mision dhe. Albini e njës një emision t'ilë dhe buho një bëshë. Këtë ndo t'una. Andren, diqka për fund që kishe do është me, me cekë që nështë a kena ha rrugë, kem anash kalu, ose një mesaj, një mesaj, ose kshilë që ti për bashkë mushatartë tu për inin që krijojnë ose në shta nuk kanë gudzim me krijojnë, po s'kanë gudzim me botu. Po. Ne zë këtu në ashtë e kësha jebë dy dy këshkila, po që doken faktikisht klishe, po në vakë nuk janë klishe. Absolut, Rinia sët për, për fat të kest, të e për të kest sështë të, të ledzu dhe një rast konkret që e kam pas para një mujë dhe ka qenë një thonjë danta e gjerit muri edhe dikush për rrethë që kemi qenë aty ë uh, ka pyet kush është ky dhe ju ka sin te për eron mos më dit kush është danta e gjerë po e dua më më dai në botë edhe është tipi i njëjtë kush është ai <laughs> <laughs> e sot po ne nuk nuk është si lexojnë edhe nuk e di është është një farë paragjykimi shumë i keq që kur e shet dikon me libër i thuajnë uh, fjalë të këqija që po dajm kryt që s'po i bën më po ndërtu edhe apo dajm kryt uh, ë <laughs> uh, për leximin nuk të dajm kryt e hes në këtë hes në këtë kët paragjykim amo uh, përfiton seriozisht shumë me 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 anë leximit Uh, nuk është të thonën në që nëse mund për qenë proz, atë detyrimisht tjetër dhëtë me lezu okay, po, po, <laughs> po, për proz. Kjo ke adinë si, së shka të përë. Po, po, më të më të më të më të më të më të më Nuk është e thonën që nëse mund për qëndi shka. Me pasonë, në e thonën e një prozatore kështë një gjithë, po e të sti një kërkosh. Shë që shumë për Jo, ka njëherë, e kom vrejta dhe vetja që ndikuan, jo duhet me lexuar çfarë sot ti për i mirë, është një lloj imponime. Mm -hmm. duhet me me lexuar çka ato që e kosh vet më shumë edhe me gjet ë durim për to. E sa i përket aspekti tjetër që që përmend në përtrin që ngurohen kanë herë me me botu, ë edhe vetë ku nguru me me botu, po ë uh, mirë është që kur shkrimet çfarë do të shohshin ato i ndon në fillimish me të tjerë, kryesisht ose me familje ose me me rrethin e, e shoqërisë, edhe kur ata janë të parë se si ta kthejnë ty në në mendim ty në, thon për shembull çukërash nuk ka duk fort fort i mirë, nëse i zhdesh me ndryshuar edhe diçka, i merr mendime prej prej të tjerëve, edhe e, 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 e shumë më mirë tekstin, edhe në, e ki dikur at at, at vetbesimin që je përbol njëherë me, me disa njerës që ja ke dhënë uh, dhonë shkimit e tua, i ke shpërndo shkimit e tua, edhe tash mundesh me, me provu me, me gjithat strezin e madhë që ki, me i dërgute një shpi bëtuse, ose me u konsultu para prakisht edhe me dikën tjetër që ka bëtute që ajo shpi bëtuse që mm -hmm. E ki cokun, ose me dikën që një e një ma mirë që atë form të letërsis që, që të shkruun, edhe me marë një, një feedback me që të shtëpë, në në përgjigje prej çat i personi, e pas anë shkollë, shkollë me shku deri te shtëpia botuese, edhe gjithçka është e mundur, është kanë një herë tri të bëhen të madhe mm -hmm. këtë punë. Nëse me të vërtetë shkruan mirë, nuk është problem tani pjesa kimo pjesa kimo e kimë më vlerësu. Po, patjetër. Edhe mund të me, me fillu me diçka të vogël, për shkak në rastin tëm kam filluar me, me gazetë që me me krahasim me, me librin ndër diçka më më e vogël, a është në në sens shumë i mirë se gazetën e lexojnë gjithsi po gjithsinë njerëzit, edhe sidomos edhe këto forma të gazetave po janë edhe online, mm -hmm. edhe kanë shumë atlet qasjen të të shkrimi i autorit për ndryshe pi libri që është punë fizike ke këto, e, me fillu me shkollë matë vogla, tu shku të shkollë matë nolë, ta përbesoj, kishme qenë në diçka shumë a, ma e arsyshme edhe ma e duhun se qysh me fillu edhe me shku dhere të një fikë e nëtë. Për shkështë të adhonë edhe jonë akë fillu me, me revisë, revis. pasaj si e shkën e në uh, liber. unë të uh, falendrej shumë që ke sonë të meneve, uh, në ke knoshë për më, më havet, pak më ngë poezia për nejse, uh, të dëshrujë shumë sukses. Shum Bosë e e vëndës. <laughs> <laughs> dëshrujë shumë sukses në rukëtimin tonë si ka pjesa uh, e mjekësis, vëj që ti është një doktor i mbor. Ja, doktor gjithashtu... jo kriminal. Fëndirët. <laughs> Së so, në kështë një drejtojë në atyne që, që studion mjekësi, At, atyne që i do. Po, se kam do dhe vijimet më ojnë. <laughs> Kështu që njëtë në urat të të dëshroj edhe për uh, krim të arinë tonë, e lapsë shumë që të mund më sëndalë kur. Ndirët. Albin, falim dhejtë edhe ty për kontributin nasi. të në knajësime të posë këto. Edhe knajësime fito. <laughs> Nëjse. <laughs> Dynja së Nëjse. E kam, unë jam e obligume me posë të abrë në pishë, së masë të që kam shkru, kështu që Bana. Ba. Albin i mboni sot me e praktiku. <laughs> mi shtemi të dashur, falim dhejtë edhe juve dhe që e një gjithë dëherë me neve dhe në podcast në radhës bashkë miru të kofshim. me neve